Përshëndetje shikuese, një kafe më labim, përshëndetje shikuese Koha Visionit, takohemi edhe këtë javë bashkë, duke uruar edhe shpresuar se diçka të bukur do t'ju sjellim edhe sonte. Është kënaqësi e madhe se sonte do të flasim për shkak se kemi filluar të flasim shumë gjatë që ndoshta më shumë të tër, jemi duke diskutuar, jemi duke planifikuar, jemi duke e imagjinuar edhe menduar se çfarë do të ndodhë pikërisht me Big Brother VIP Kosovën. Kështu që sonte, ndoshta disa prej dilemave do t'i hekim, ato dilema ndoshta që janë shumë të mëdha shqetësuese sepse është përfundim shtëpia, a ka përfunduar gjithçka, është mobilu, a është bukur, çu shka më dog, çu shka më kon, a besa a dikush mrenda, a s'është dikush mrenda aty. A do ta zbulojmë sonte ajo? Është kënaqësi e madhe sepse pas pak menjere unë do t'jem bashkë me Aladin Hamitin, për ndryshe producent i Big Brother VIP Kosova, por mbi gjitha edhe ai cili do ta ketë barën ndoshta kryesore dhe barën më të madhen, sepse ti je prezantim një spektakël gjigant që është Big Brother VIP. Atëherë duhesh me pas një përgjithësi shumë të madhe. Kështu që shumë çka sonte bashkë me Dinin në studion e emisionit një kafe mlabin. Po, mos haroj sepse sonte ju e pritni atë atmosferën të fakt të cilën unë e kam realizuar pikërisht me 28 nëntori në një Bolero's New, intervistë me Shyrete Belulin, intervistë me Sinan Hoxhin, intervistë me Engjin, me Golden G, po e bukur që ndodhi mrenda për mrenda asaj nate sepse unë thash, a është dikush pitrive që ka qef dhe më thonë pi publikut me dalë, me këndu në një kangë, edhe juria me qenë publiku vetë, me vlerësu, në njënin prej atëme që ishte prezent, me Duart Tokitje, u vlerësu cili është maj miri, edhe në fakt të vjen të këni kafe më lapin në një intervjiz, kështu kjo edhe kjo e bukur. Po, nuk mungon edhe 28 nëntori i Bruxellit. Një atmosferë gjigante bashkë me Shkurt Agashin, Sinan Hoxhin, Dafina Zeqiri, Melinda Ademin, Ardian Bujupin, Ponin. Kështu që edhe diçka prej atjehet vjen, dhe më thonë, e bukur. E, duke më si haruar, sepse storje tona javore është e storja ndryshimeve, faleminderit Sil më skacet dhe Valonit Fashion Group, që zakonisht e bojmë ndryshimin gjdo javë të kemisioni një kafe mlabin. Guzan, mi se edhe edhe sonte, mi se mi bashkë me shikuesit e visioni një kafe mlabin. Kallëzaj diçka, kur ma shumë se që kom pos punë këtë javë, s'ka ndohë. Se? Për çka su... Për Big Brother, s'ka se flitë. A, o, a, kështu që... Guzoni po e tregon shumë mirë dhe bukur, sepse është realizu edhe një historie pikrisht në qytetë. Ku qytetartë janë shprej para kamerës, kanë folë se që ka mendojnë, kënë kanë qepë besa me po mrenda për mrenda Big Brother VIP. Kështu që menjere pas pak du t'jemi kur jemi edhe me pjesë me Alaudinin bashkë një intervjiz. Guzan, unë e di që nata sonte është gjatë, për posë krejtë kësaj që i tash, në studion e emisioni një kafe me Labin, ti ke qenë të kë libri, të promovimi librit, ki folë bashkë me të për gjithë shka, i ki premtu dhe me thonë, unë dark nuk do t'i japi sonte, për do t'i japi një intervjiz të bukur, Ermal Mamaqit, që do t'jetë në studion e pjesën e dytë të emisionit një kafe mlabin. Kështë që e bukura është sonte një vend. Kafet jënë bo, po? Normal, me pavinin kafet shumë shpejt bo. Kafet jënë bo, në për tëmë falimderit të njerë pavini që me jep aromen e kafes në studion e emisionit një kafe mlabin, po për pos pavini që e kam, unë duke më saruar as njerë tjera grillin se ka usin që është gjigant në Zvicër, falimderit shumë, e të tjere të cilët janë pjesë i imja që ko pashkohe ju ishenin ndërshta edhe po papat. Êshtë knaqësi dhe ndere dhe për mu që sonte vetëm 24 orë në ndaj nga prezentimi kur t'ju do t'ju thot tash nuk e di a banora, yje, a që gjët jetë, a cili është emni ndërshta dhe të pratet edhe sonte. Êshtë knaqësi Aladin Hamiti. Andimoj, dami. Êshtë knaqësi a ime me qenë këtu në emision në ty. Po besoj, a bëdën që ta se po mdo këtë është ma Amerikane, se ti ma Amerikane. Me t'ka dhu t'i qka drejt, po hajt s'pët. A ka që qera jo? Jo, nuk e ka që qera misi. Jo. U, po hajde. A da këshur kush kafit në fënda jo? Nëse vjen dikush mi banorë. Do të zonë ata, jo, s'ka telefonë ata për momente. Ata për momente nuk nashohen. Jo, nuk nashohen. As nuk nashohen, as nuk fanin, as nuk gjo. Nështë ta mund me na pa, se janë shpërndanë për hotele dhe në përvendet e ndryshme në Prishtinë.
Po, nuk kanë qasje në telefona, po da. Televizor po. Po, televizor po. Den, unë po të falenderoj që erdhe, që aq më tepër jemi sonte bashkë me shikuesit të Koavizionit, edhe mi nda disa momente të bukura. E di që vazhdimisht ke qenë aktiv, ke qenë në rrjetet sociale, ke qenë shumë shpesh te radio e juja, e po, shpis juaj. Po, fillim kom qenë. Po, mandej në një moment i ndalëm këto intervistat që i japshim edhe aktivitetet tona në rrjetet sociale, edhe që shpuan rej, jemi tërë, jemi pa, do me thonë, pa vlejt, pa vushu që një mujtë. Sa kila i heke? Halo, si kom matë, nesër kom e matë. Po e di që jom pime 85, para një mujtë, ashtë garan kom i ubë një 2-3 kg pa tjetër. Dini, unë e di që sonte do të mundohem gradualisht të të flasim, për shkak se është komentu këgjashtë shumë dhe është komentu këgjashtë gjatë me mujë, është komentu që, në fakt, po janis tash, ishëm gjithmonë me vesht hapon, dhe më thonë, qka pëndodhë? Na uzgatën vesht, po, ha? Po, prej fillimit, kure kemi lajmru që Big Brother VIP Kosova pëndodhë, e kemi thonë në vjesht. Ne enda jemi në vjesht, po, me kalendarë kohorë. Po. Enda jemi në vjesht. Nuk kemi cek asë njëherë datë, caktume, ose muaj, kemi aludu me një moment me Joniden që mund t'jetë fundit të torit, fillimi në torit, po në asë një moment nuk e kemi cek datën zyrtarisht, sepse kemi qenë në përgaditja si për një projekt i tilë gjigandi për masave tila të temin Kosovë, sepse më botë ndodhë, po edhe më botë është një nga projektet më ndoja saj për këtë emisioneve, për me u realizu nga dzerëja, po merë shumë punë, shumë kohë, e besa dhe shumë mundë. Edhe kështu e kemi di se nuk kemi jep datë caktume. Po, jemi të përgadit, jemi të jap finesat e fundit edhe në to moment, dhe sa po jap këtë intervist, erdha direkt prej studiove edhe shtëpisë e Big Brother, për me realizu këtë intervist, me fol, aqë sa mojmë me fol edhe me u shprej, për shikusit nesër me di se qa mundën me prit. Një gjoj e di që do tjetë një emision fantastik, sepse kemi një kast të shkëlqyshëm. E përmende kasi në shkëllqyshëm, unë para prakisht, para se me janis me ty dhe me fol për ma shumë për detajet, për që shka, kisha dash mundal të këshikuesit. Për shkak se shikuesit janë ata cilet fakt janë kërështar, po janë edhe disa prej intervjisave që i ka bo guzoni me qytetartë. Ka taku njerës ndryshëm në për Prishtinë, edhe në fakt janë disa prej të me që shprejhin mendimin e tyre. Kisha dash që me pa bashkaresht këta, e pastaj mu këthy edhe me diskutu ndoshta edhe shumë qka, po fillimi është të bukur me pa këtë storje. Të shojmë. Oke, pa e ndjekim bashkë. Never giving up this time for real. Me 50 ore fillon Big Brother VIP Kosova, s'ka me ndon, a ka me po sukses qësh është bo e hona se mo? Vetëm se shpresoj, jo, mi në gjasu original Big Brother Shqipëris, a mo kësha pas dëshirë me qenë pili pakt për aferta, se një kohë si sot, në përgjësi gazetarët në Kosovë, ose një emision qoftë edukativa, ku ta dijon, nuk është që e shofë fort ashtot një nivellit, nuk e di. Kisha pas qep ma mirë me po një Big Brother të Kosovës në ashtas të sot Shqipëris, përgjëdhja. Masi përmen, Big Brother VIP Shqipënia, a me ndonë që ka me pas një sukses të malë, ma të malë se aja i Shqipënis? Besoj, e bukra krejt kësaj është që kam fillu startin me VIP sa e di, edhe mune me qenë ata që e thejnë ata bunë kërësore, në ashta për me konkuru, edhe se di, nëse i këshin bo me provu edhe njerëzit, e thjesht, kështë qenë ashta dhe ma bukër. Cële artës shkë posë dëshirë mu futë? Edhe qka me mësu, Labino Tahirin. Edhe qka këshu apë shumë për popullin, Labino Tahirin, gjithë qyshë. Une e kënë këshirë Big Brother VIP Shqipënisë edhe s'moj me mohu ato, edhe besoj që i kom e këshirë edhe këta, nëse kom ko, që ka me ndoj, mirë është, se ta shkarë që kjo bota virale, gjithë shka, po shkom pazari, gjithë qysh, me budala kina e me vlera e tash shkon, se është në krejt botën, besoj që... E përmendem fakt Big Brother VIP Shqipënia, me ndonë që ka me po sukses Big Brother VIP Kosova, si kur ajo Shqipënis, nështëta mund të edhe t'ja kalej shkohu i artistav, që kemi nështëta... Kërës, si spektakl, nuk mujna më shtu me ta. Edhe s'kena me pas shansë, si do mës një 20 vjetë, më shtu me spektakl që ka bojnë ata. Për artista, na i kemi matë mirë, s'ka fjallë. Edhe për me mri në Shqiptari, do është me mri në Prishtinë njerë, tani mri në gjithë konë.
Prishtina është epicendra. Sa i përket artistave, besoj që kanë më shiku ma shumë nëse janë të mirë, nëse janë tonë. E sa i përket spektakleve, Shqipnia është baba. Edhe një pyetje të fundit, s'po të marr kohë më shumë, cili artist mendon që i përshtatet këtij lloj formati, që domthonë jep në shtan këtë lloj formati, cili mendon? Cili kemi shumë, cili, çore tash me këshira lol, VIP do të më çojnë VIP për një match, që ka bëu histori në çfarë do lloj lëmije, s'ka lidhje me muzika, me aktrema, mund do të më çojnë edhe një doktor i mirë më i famshëm që është, po zor që po shkojnë këta very important people. Trollion, atje kush ka fitu Shqipni e ka merituaj Iliri, se është edhe është yll. E këtu të na isha ola jon do pak që kanë vlera dhe kanë që kanë akalzojnë, se kena mikëqyrë 24 orë, besoj që do të me folë edhe për veprimtarinë e tynë, në qëfar do lojë lëmije, me ditë për ta, edhe mi qëmu, se fundit janë tre mujë dhe këto. Edhe du të me ditë për që ka me folë, jo veç ka defilu dikon edhe qash, qka ka vesh me nakalzu. Nëse tu kishë bo ofertë, a do të praneje? Ta shune me kapele më zunët për një me kështo. Më një gasaliu, labit për shëndet shumë, kismet shimë shumë shpejt. Për që ta ta bona dhe pide nënë, e kështu që jo pa hirit bona. A kësha shkun? Jo, që ta shjo. Nëse ishmajt edhe vitin tjetër, ndoshta kësha mendu, që ta shjo. Se kom qef me këqyrë gjithmonë të parën herë, që është ka mundësu, ki nevoj. Këta që i në të parën herë, alalju kovë të është godzimi madhë, seriosisht. Po unë e jo, s'kisha i, që tashë se bolë këna najtë në burkë në pandemi, se kom disponimin me hinë në për Big Brother. Jena mbyllë bolë, sështë si vjetë është koha pak më liru. Me dojë. Alalju kovë të juve që keni hinë suksese, edhe tregoni vlera, tregoni kush jeni si karakter, edhe sa ma të vërtet, besoni që ata që po jonë ma të vërtet, ma vetë vetja ata po dhezin. Loja, okej, ajo është loj, ki me lujtë edhe është me gjithë, me bojnë të riga, e ma të poster ta letjen njërzore. Sa do që je e meqme ose i meqme, luje lojen me intriga po njërzore, mës dalim jashtë njërzore, së fundit njërzira. Pas formatit që kemi pa përmëdaj në Shqipëri, ka qenë interesant, mi për ta shofim dhe Kosova, besi që edhe Kosova ka që ka me dhonë, në atë kuptimin e qëtyn e formateve. Është format së podi i ri, po ndoshta është edhe interesant për rinin me pa, po me siguri ndoshta paracitin vlera pak më të mira, se sa që ka përdi une, një farë degradimi o që ka përdi une. Kër jem tek vlerat, pëse për shumë ndodhë kjo, kritikojmë shumë formatet e tila, edhe jenë formatet më të shikume realisht. Po ara është kureshtja e njerëzve, është se që ka ndodhë në atë kuptimin para media, po se që ka përdi une, edhe pëse ajo mund të ndodhë edhe një jetën reale, po më përgjithsisht është interesant, edhe aqë ma shumë bëhet interesant kër është në përmes medjave. Po si do qoftë është mirë me dhonë sa ma shumë vlera ma të mira, po mëndaj, jo ashtu degradime, jo konflikte, jo diqka, se që do ditë po shikojmë edhe pëndim konflikte ose edhe abuzime që apë di une, po ndashtë ta kishtë me qenë mirë ata që marën pjesë me qenë që kanë vlerë ma të madhe, që japin diqka ma shumë. Po mëndaj që ka me pas sukses, ka me pas shikushmeri, edhe pse pe i shumë generata, besoj që nuk shikohet, po pe një pjesë po. Ashtë ta prej këtyne... Edhe matë vjetër, s'ka lidhje, generatës tonë dhe që ti dënë vare. Aktor, s'po di, aktor ka shumë që i nja. Nja një prej tyne kishme qenë për shemull Basri Lushtaku, që e kam edhe familjar, kisha pas që me pa, qysh kish mujtë më gjinë një ambient ti. Loja fillon tash. Loja fillon tash, ha? I pom. Interesant jon, interesant reagimet dhe me thonë. Po, interesant reagimet dhe reagimet pritshme, po mendoj, ketë ata që a folën e kanë drejten e shprejes edhe mendimin e tyre që paka shumë edhe mundën me pas drejt, po ne gjithmonë, ndërsa edhe si që përmendi edhe Monika, ne gjithmonë, jemi thirur në televizionet tjera për te teritorit të Kosovës, sepse ne gjithmon kemi qenë paka shumë të mangët për me dhuru spektaklet të tila, sepse kemi improvizu gjatë gjithkohës, sa vjetë i kemi, ka 20 vjetë, 21 vjetë në televizion jemi, edhe tek pas 21 vjetë është, po vjen një mundësi me kriju një
franshizë, një emision të tillë si Big Brother. Deri më tani gjithmonë kemi improvizu, kemi sjellë, kemi bo vet producent, kemi qenë vet autor, kemi qenë vet prezantues, kemi qenë vet skenograf, kemi qenë vet kabloman, kemi qenë krejt këto. Edhe tash s'është që është pak më që është situata ndryshe. Pa. Por tashmë jemi në ndrejtimin e Benny J. Kompanisë e cila e ka të drejtën e Big Brother, edhe ata nuk lejojnë asgjë me dal jashtë akornizave të tyre. Sa që edhe përzgjedhja e fustanave, e teshave ka, dhe më tonë edhe të kastit, edhe t'jujin, ata duhet e përsaktojnë. Duhet me marë aprovimin prej tyre. Ajo qka jemi t'u punu, dhe qka kemi punu një skenografi për mendimin tem që është shumë e mirë, jo vetëm për mendimin tem, po saj përkete edhe holandezve, themi këtra, se ashtu për i quim holandezet me antarët e Benny J, të cilët janë këtë ditë me neve, do t'jenë deri në nisin e spektaklit edhe me tej, do t'jenë prezent në Kosovë. Ata po e lavdrojnë skenografin si një nga skenografit më të bukura që kanë parë në këtë pjesë të rajonit ku do që është mbajtë Big Brother. Saj përket shtëpis, edhe për shtëpi kanë lavdo ata shumë të mira. Shtëpia është e bukur, të flasim edhe për shtëpi, ma vonë, po këndalim edhe tek se i harova qa fanë krejta të mendimet e tyre. Kështu që ne do të dhurojmë spektakl. Ne kemi me kriju identitetin tonë, brenda Big Brother, mirë po Big Brotherit, si Big Brother nuk mundemi me i spektaklit edhe kornizave edhe regulave të Big Brother. Mundet me ngjasu, du me thonë, edhe me shumicën e vendeve të botës, po ato jënë kornizat e Big Brother. Po, ato jënë kornizat edhe ato jënë lojtë, sepse vetëm këto momente që po flasim, diku në ma shumë se 20 shtete, po zhvillohet Big Brother. Në gjitha ndejë, në barë botën një në bi 40-50 shtete të cilet e kanë Big Brother, e shfaqin. Në vetëm në India në 5 Big Brother, me qenë se India është shumë shteti madhë, zhvillohen 5 Big Brother një kosisht. Kështu që krejt to që ka bohen, lojra që do t'jenë, svidat, misione që i kanë, nuk është që ne kemi zbulu për herë parë, ose po i zbulojmë, ose jenë zbulu në vendet tjera. Gjitha jenë ato formati Big Brother që ata t'i apin ty për me i konsideru, me i realizu. Edhe ti i bën për zgjedhin, e shem bazë të lojës, si po zhvillohet brenda, pasi që të fillojnë mekanizmat e lojës, pasi që të fillojnë banorët që të hynë brenda në shtëpi, ishe se si po zhvillohet loja, se si po zhvillohet mas pari edhe raportet e tyre, se si po zhvillohet me zvete, edhe ti mandej i adapton ato. Po për natën e parë kemi të përgaditur, krejt, edhe presim, me fillu nesër në orën 9. Dora jote e djathë po dihet, dhe më tonë që për spektakl është Jonida, dhe më tonë. Po. Pjesë tjetër, dhe më tonë, e ka se... Në prezentim, po, është Jonida. Në panel, dhe më tonë, të opinionistat, është Kosovë dhe Shqipëri, dhe më tonë, Olte dhe Afrodita që o bo publike. Po. A është dikush i Shqipëri, sepse kjo është kureshtja e madhe, dhe më tonë, e shikuesve. A është dikush i Shqipëris mrenda për mrenda banorve? Mrenda në shtëpinë e banorve? Po, pa tjetër që do të ketë. Okej. Pa tjetër. Dhe më thonë, e hekem. Po, edhe në atën e pa tjetër që do të ketë. Ne do të filloj me 14 kandidat banor të cilët do të futën mrenda, edhe prej tyre ka edhe nga Shqipëria. Mirë po, nuk do të thëtë që nuk do të ketë edhe në tarmën, sepse nuk ka dhe faza tjera ku do të hynë banor tjertën. Po, janë faza që cilat, në fakt, edhim ko paskohë eliminimi, futja tjetër. Zvoglot nëmri banorën në shtëpe, hynë edhe disa tjetë të ri, për me rifresku në shtë edhe atmosferën brenda, sepse me qëndru mrenda për brenda shtëpisë, pa televizor, pa telefon, pa orë, pa asgjë, është pak edhe e rëndë për se cilin, po kjo është një eksperiment në barë botën që është bërë edhe që po e bëjmë edhe të prejtë parë. Tim, unë e di sa kini punu, sa gjatë kini punu, dhe me tonë komplet, ju shpia ju, dhe tëmë se. Se në fakt, një familje jeni, me ylkën, me libertën, dhe me tonë bashkërarisht, dhe me tonë sininale asë një moment, dhe me tonë qoftë edhe me hullumtimin e personave, mrenda për mrenda, se kush dhe të futet, kush ka me qenë, takimi me ta, balafacimi me ta, situatë me ta, ta shprap, dhe me tonë, gjatë tërko ose një bashkë me ta. Ajni mirë kështu. Në është ta basi të përfundoj Big Brother, dhe kemi me pas nevoj edhe ne për psikolog. Kështu e thonë gjithë që e kam përjetu, që e kam përjetu Big Brotherin edhe qenurit si pjesë e Big Brother, sepse është një punë kolosale që bëhet, një ezaurim total, nuk ka
Sikur që kam tha një regjisor që është pjesë e jonë, a tha, deri në mars, kur përfundon Big Brother, nuk bën me vdek as njëri prej neve. Ja, edhe në segi, as ka mos mu as kur gjë, kështu që ashtu jemi të vazhdu. Deri në mars, dhe me thonë, a nuk shtyhet, a ndodhë, mu shtyhet dhe një nuk dihet, ndodhë dhe që shtyhet, ndodhë dhe që jo, po ne fillimisht, kur e kemi bo marveshjen, është për 100 ditë që bëhet, edhe mandej gjithçka është e negociueshme, por unë kisha pas qef me mbajt 100 ditë. Big Brother e 100 ditor. Çmimi është kogja e marë? Çmimi është 200.000 euro, 200.000 euro është çmimi të ndus, edhe po besoj është një çmim i cili nuk refuzohet letë. Kur jemi tek pjesa e kasit mrena të cilet janë, a ka dikush që pri fillimit ka pretendon dhe me thonë që unë jam qaj? A ka? O, natyrisht që ka, natyrisht që ka, dhe po më pëlqen vetëbesimi i shumicës për e tyre që po unë jam fitusja, ose unë jam fitusja. Unë po hyja aty për me fitu, shumë mirë për ta, po mekanizmat e lojës aty mrena, ne kanë me ndryshu krejt, se që është edhe lojë psikologjike, edhe jenë në një ambient me banor të cilë nështë ai një, po nuk ki afirmitet me ta, kime nda dhomen e fjetjes me ta, kime nda ushqimin, kime nda gjdo gjë që ka bënë në rutinën tonë dhe të vërdit që me brenda, së për brenda shtëpis kime nda me ta, kime kriju alianca, kime kriju miq, kime kriju armiq. 200.000, e i merë individi, alo e është 200.000 euro? I merë individi. I merë individi. Fituesi, ose fituesja e Big Brotherit. A i shë i? Ti e dinë me tonë që në fakt, unë jem njeri sfidus, po mrenda për mrenda jo. Unë e po besoj që kishme qenë... I përkëzoj për guximin edhe për vullnetin edhe për gjithë shkafin që e kanë ata cilën faktikisht janë pjetë. E diçka është problemi ma i madhje, po ajo që e kom diskutu a kësha hi edhe unë për vete. Unë për vete, me kejt ato që ka kom që po përjetoj me Big Brother, shumë ma me që kisha dash me qenë mrenda për brenda shtëpis si banor. Sepse kisha marrë edhe një kohë reflektimi, një lloj detoksi prej gjithë shkaje, prej energjisë negative që përna vjen për rrjeteve sociale, prej njerëzve toksik në shta që po i kemi për rreth, edhe me u marrë me vetëm. Po prapa ty mrena kime pas njerëz, gjithë se. Den, a këna me forë në marrës? A këna mu taku prapë marrës, këna mu taku me forë. Mi taku, dhe qaup, dhe shtë për të taku. E di, haloju të urabilitu këta që kanë qenë Big Brother. Po këtë varë qysh? Se... Ka, po, unë po besoj, po, është nuk është e lehtë, nuk është e lehtë, po, se cili prej tyre, cili ka ditë me shfrytzu, sot ka përfitu, edhe nëse nuk ka qenë fitu si i Big Brother, ka përfitu në shumë forma, i dim edhe nga persona cilët kanë përfitu. A i që ka ditë me shfrytzu edhe, a i që ka ditë me shfrytzu, a koma është skenë, a i që s'ka ditë me shfrytzu, rëzitet me një qadër. Si krejtë. E përmend e i pove, u përmend në disa emna, u përmend Labina Tahiri, u përmend Bastria. U përmend, po. A ndodhë? Unë nuk mui me folë për emna, kur gjo, sepse jo në aludu shumë emra edhe në portalet e ndryshme, ka shumë emra që kanë dalë, ka shumë emra që kinë se kemi kontaktu, ka shumë emra të cilët kanë refuzu. Ketë është kjo në regullë, sepse kjo është edhe loja e para Big Brotherit, po në ato që ka mui me thonë, në mesin e disa emrave që kanë dalë në rjetët sociale, mund të jetë dikush nga ta brenda të. Mundet me thonë. Okej, dini, zakonisht të nga dhe luhet. Hajde. Kështë që hajde, qëkojmë të pikate. Qëka po bojnë atë? Qëkojmë të pikate, a para se qëkojmë në kafet guzoni, se në kafet guzoni të është ku qëka është. Gjithë qëka është. Qëka ko me bo? Dë gjamë, mesi, pika e mesit, dhe me thonë... E ti po preqonin në mesin në gjitha? Pika e mesit është, dhe me thonë, që nuk pështëm për gjithë shkafit, ki dhratë. Cilin dhe numër që e prek, ki me zbulu banorë. Ano. Sa herë këmë e gjuj? Vish një herë. Qaj të thonë? Po, vish një herë. A me marë ta si prova jo? Hajde, jo, ish, direkt shpër. Uff, shumë afer. Shumë afer ke, po 19 banorë nuk jonë. Jo, nuk jënë në nëmbet. Nuk jënë fillim, po na i kemi më shumë se në nëmbet. Po, po, veshën fillim, nuk janë. Jo. Nuk janë në nëmbet. Abonel njërë, hajde. Hajde dhe njërë.
19 banorë, okej. 12! Ja, a 5! A 5, okej. 5, po. A po mi thush 5 banorët? Po, pa tjetër. Ha? Pa me një herë. Okej, hajte, shkoj. Kush janë? A mu i meja qërë dhe emri? A, po ishtë... Alaudini. A, jo, ti mundesh me thonë edhe Ljabi. Po, dhe? Se po thonë, Ljabi? Se ti s'mush me zbulua je brana, se brana. Jo, s'kuzoj me pojnë. Jo, s'kuzoj me pojnë. A logaritët kjo? Në kontrat, po më shkru... Jo, Mida. Olti, a fërdit, a të hesu bon? Ja, s'u bon, ja. Pëllena i masan... Inicialit të kemi. Të kur gjoveq, të kur gjoveq mu po më zbulen. Shmuq po më zbulen, e tjetë më zbulen. A di që gëtë, një prej, me qenë se i përmendet inicialit, një prej kandidatëve, që këmë qenë pjesë e Big Brother, edhe që ka dalë atoj në për rjetës sociale, si thënje e ti ose e sajtët, unë kam fobi nga ujë, se kur kam qeni vogël, kam ramë bunar. Shumë pani më ka dokë. Po, po, a ba... Parëm dhe me ramë bunar, bunar si që për parë që kanë qeni bunar. Kanë zirë me që kërkë. Ku me di qërë e kanë zirë. Po si dhe qohë fa, shumë... Jumë të parëm dhe të ashtë latë filmin. Kur fundë dhe brenda, kur... Jumë të parëm dhe të filmin. The Ringer, që delë me bunar. Do me thonë kufje të ne, a? Po s'po përgjigjës, dhe një përgjigjës, s'po përgjigjës, kështë të dirimin. Sa këmë e zxatë, sa këmë e zxatë këndimin. E kini kongë, dhe më tonë dirin refren. Dirin refren? Dirin refren, dhe më tonë për fillimi dirin refren. Do me thonë cikletin vatë madhe kamën e me këndu. Një herë këmë këndu në emision, njën, dy herë, po me një herë këmë qenë shumë ciklet, kërë e këmë pasë për balë dafinën, edhe këmë fonë ma kurës kënëj. E tash këmë e këndu, dhe më tonë yllë limanin. Okej, qëfar kënge? E tash kënge, zim. A njët edhe yllë, a i peqon e njëna? Edhe yllë. Po në ajkane. O, zatë, nuk mojë. Të merë. Garant je gëzu. Kur ke kuptu? Që unë kom vujt, ditën kur ke shku. Garant je gëzu. E ke festu. Që unë kom vujt, ditën kur je shku. Ma ke dhëm fjallën, ma ke dhëm besën, që këmë të pasë gjithjetën. S'po mojë ma. Hajdo, s'po e gotë, konga dhe të refrenjën. Besën. Lëshoja zonin se s'po du me një ma kongë dashnis. A mjaf tarë, se do me thonë, o zëtë. Po mirë, mirë, mirë. Mirë ja dole, ha, si kremë. Po, po, ja dole, po, prap dhe me thonë. Po, qysh ja dole, duj? Qysh ja dole, qysh ja dole, atërë, ja vlerësimin ylli. Po. Ja vlerësimin ylli. Dini, nuk... Nuk shumë idiot në kësi raste. Po, po. Dhe me thonë, shkel me kërë, po, katastrofi, po. Katastrofi, po. I përmende vishë këtë atë katër, dhe me thonë mu më zbulove. Dhe me thonë, kur qysh dikush tjetër zëbën më zbulua? Nuk mundeme. Nuk mundeme. Nuk mundeme. Okej. Po, unë e paka shumë zbulova, dhe dikush prej banorve që është përmend në për portalit, gjithandej, mund të jetë pjesë e shtëpisë. Dhe me thonë, prapë se prapë mund të jetë. Mund të jetë, nuk kemi kur gjo... Konkrete. Konkrete. Okej, qka folet në kafe? E ta që e portalet, po portalet, do me thunë, jënë edhe kafe arë pjesë portalet. Pa tjetër. Se zakonin, do me thunë, flasin shumë. Kështu që, Guzon, qka po flitet kryesisht në kafe? Hajde, Guzon. Alaudin, njerëz ojë interesën, kërë ja këni bo ofertën. Ja, e këni sit njerë 200 euro dhe tani ofertën. Në fakt, me disa prej kandidatve që kemi... komuniku fillimisht, nuk e kemi pas shmimin e përcaktum. Disa për tyre kanë vendosë pa e ditë edhe shmimin. Okej. Që pa e ditë edhe shmimin në final. Edhe... prej ditës parë, se ne kemi nëshu kontratën diku
në mars për Big Brother, edhe ndikun në qeshor kemi fillu me lansu që Big Brother VIP Kosova pëndodhë edhe këtu të ne. Edhe në qeshor, vetëse kemi pas dy kandidatet e pare, edhe ata kanë qenë më të letit për me i bind me ardhë. I kemi të regu, jemi dalë, qështu qështu, ka ndodhë, edhe ka thonë, okej, për shësi një shansë shumë të mirë me ardhë për vete, me reflektu edhe me të regu vetën. Edhe unë bëllë. Ka qenë një farë me këpequ i shtë... Êshtë? Doshtë. A do me të kalë... A do me të kalë zuthonjen. E përmeni dhe Lovi, bashkë prezentuese. Në kove fritit, pse duhet pa tjetër Big Brother t'i ketë dë? A keni pos frikë me njojë ju? Jo, në faktë, ne e kemi mendu këta prej fillimit me dë, sepse kemi dashtë me kryu... Jo me kryu diferencën, sepse ta shprit shmëritjen të mdhaja edhe për Big Brother VIP Kosova, edhe në anën tjetër na kemi me u pa me thike dhe me pirën për gjdo levizje që kemi me bo. Kështu që formati Big Brother në Izrael, në Holland, në Belgjik, është me dy prezentus. Edhe kemi thonë, okej, të shkojmë. Me qenë se është edhe edicioni i parë që e kemi, ta bëjmë në këtë formë, se mandej nuk mundemi... Nuk është që nuk mundemi me ndru, mundemi edhe me ndru edhe në edicionit e radhës, po kemi vendosë ta të pas se ne gjithmonë në Kosovë tiremi edhe lë edhe mëtëja e televizionit tonë, është ne jemi një. Kështë që për këta e kemi bo. Edhe saj për këtë edhe opinionistve e kemi kriju balancin aty me një opinionist nga Kosova edhe tjetëri nga Shqipëria. A ja vëdem, pse Olti Curri? A keni do mund si mikë kështu e edhe a i prodhën skandale ma të shpejt, a... Olti Curri është opinionisti nështë ta më i mirë që mundet me qenë pikrisht përshkak pa parashikushmërisë të ti, përshkak të asaj që a i thët ato qëfare me ndonë, pa ndonjë pardonë. Ndërko e kemi edhe afërditën e cila e balancën pikrisht ta. E kemi good cop, bad cop. Jo, unë jam, Olti Curri është shumë i drejtë për drejtë. Shumë i drejtë për drejtë, është këto, qajo ndërsa e bukura e kësaj është përte Olti është i drejtë për drejtë dhe është e bukura. E afërdita, nani kur është afërdita, afërdita është pak ma e qetë, është ma kompromise. Po edhe prej afërditës është ka pritë, ha? Po si dhjet, po si dhjet. Ale, odin, e kun posë një mikje është tonë, edhe më ka onë bënja një pytje. U shku më bunori. Kështu, me një birëtën, ju shkoni gjithka. Po. Edhe në Big Brother bashk, po me nëjë bashk, e keni gjithka bashk. Po, po. Po shë zotë, ja kemë ndu në herë që kur të martohet, li birëta nuk s'kam ju morë në për ditë, na shkojmë vëzë vetë. Po përshë ata të më martohet. Ja. Li birëta në kemi familje, thash më s'ma bon pytje pëse nuk është li birëta në kratoni që më kam po shumë këtë pytje. Po li birëta prej filimit është... Po është përcaktu edhe li birëta është në mbrapa, ajo ka qenë, ajo është casting director. Që kemi bo përzgjedhën edhe të banorëve së bashku me Libertën edhe me Jukën, po Libertën e kemi gjithka me vetë, sepse është pjesë e jona, pjesë e familje jemi ma shumë. Kështu që kusht dhe që të vjenë në kratë Libertës, në të ardhëmën, edhe ajë duhet mu adaptu me neve. Edhe ajë më smithirë këta kanë me shku. Po, pa tjetër. Dini, unë... Aki alo? Aki... Kusht pjohë pak unë përshin një një? Instagrami. E pritë e qëta, po... Ja, shikus, për fakt shikus, këta në kafes kanë qëve me ditë, qasë fritë në kafes. Po, Instagrami edhe gjepi jonë. Që sa vjetë jemi në këtë industri? 20 vjetë. 20 vjetë dhe me tonë është punë. është punë edhe angazhim është dinë. Gjatë të reviteve dhe me tonë, që shpesherë dhe me tonë e mendojnë që mrenda për mrenda natës, qohësh edhe i ki krejt bume dhe sigurume. Në këna këtë dija, po. Qera të si qerda, po kërçanë. 20 vjetë, këgja shumë është përvoj edhe punë e sakrifisë që është dashtë ndështa për marë dhere të këtita e sotit edhe dhere të këpushimit edhe gjitha këto, ndështa që i përmendit. Nini, jeta ku kryesisht me ta? I kanë teket të ndryshme, ti e dinë nga njëve nga kara me punu me ta që 20 vjetë, dhe me tonë shumicën për e tënve i kena meqë. E, është logaritë.
Veç shto e herë 100. Eta është. Edhe herë 100 se 100 ditë kanë vënë. Po, po është e kuptueshme, është e kuptueshme lapse, secili që hen aty ose edhe secila që hen aty, natyrisht që i ka ato dyshimet e veta, ato frikat e veta, çush ko me do, çush ko me u portretizu, në çfarë forme ko me komuniku, edhe kanë shumë pyetje, kanë më së themi ankte, disa për tyre që, ok, i kap, edhe ne kemi ankte, tash në prag të Big Brother, kemi ankte, natyrisht, sepse është gjithçka e re, për herë parë, do më thonë, derisa të niset lokomotiva, pastaj niset edhe gjithçka shkon, po krejtojnë ato streset e fundit që vinë ma shumë pa, për shkak se po afrohen dit, o është afru dita, edhe nesër ma gjithçka nisë. E përmende, edhe është përmende shumë gjatë, me tonë e përmende edhe ti angëtën e sandë, u përmende shumë gjatë edhe ketë dhe për gjithë ka media, se dikush prej banorve, dhe me tonë ka probleme me angëtën edhe zgjohet natën, se në vend. Ashtë e vërtet, apo veç ja kam futë kështë? Jo, jo, ato thënjët të cilat kanë dalë, jënë pikrish prej materialeve, klipeve promovuse të tyre, të cilat ata do të paraqiten në... Nesër. Po, që do të paraqitën në klip. Shqo që, dikur thot, po, qona jërëm. Halal e kohë. Këta e kam këta, dikur shka ramë bunar, dikur shë ka forë të babajnë e vetë, dikur shë... Ka dikur shë që është të martum, ka fëmi? Po. Po, po. Këta që kam fëmi, pak kanë edhe pak... Nuk ka vetëm personaje single që do të hynë atë. Po, ka karaktere... Shumë interesante. Ka karaktere që kanë me zgju kureshtje të shikusit, ka karaktere ndoshta që janë pak kontravers të cilet shikusit, ndoshta fillimisht kanë me prit me hezitim, me pa me hezitim, po besoj që gjithka sharohet me kohë dhe kanë me fillu me i pranu, me i dasht, me kriju vetë ndoshta edhe shikusit, pëlqysh mëri për dikon më shumë, për dikon më pak, po kjo është loja. Këtu dhe më tonë jenë gjithë barabartë për juve. Po, në fakt, ata ka marrë mendja që dikon që ja keni bo ftesën, edhe keni bo hajtë, pja bojmë, edhe i shala nuk vjene, po ka ardhë, po t'ka dole kunder ta. Jo, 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 në fakt, nuk kemi pas asë një person që kemi dasht me eftu, që e kemi eftu veç sa për me eftu për hajt, sepse kjo nuk ishte me qenë korekt edhe ndaj njeve, se nëse dojmë eftu për hajt, atër ne nuk e kemi mindu spektaklin, nuk e kemi mindu Big Brother, nuk kemi mindu në të mirë të Big Brotherit. Kemi analizu shumë kë, për disa nga vjen kje që s'kemi mujt me i angazhu, me qenë se kemi mbyll numrin, po është i hapun ende për faza tjera, po edhe për faza tjera pak a shumë e kemi përbyllon krejt kastin që ka me defilu në Big Brother VIP Kosova. I përmendim ditë cilat ka me qenë primi? Po, i përmendim edhe të emisionë? I përmendim me herë para emisionë. Po, para emisionë. Po, do tjetë gjdo të hëndë dhe të premd. Të hëndë të premd. Në më tonë, të hëndë të premd e prej orës 20? 21. Prej orës 21, dhe më tonë, Zdo të hanët premte, bojmi gati para ekranit. Zdo të hanët premte, bojmi gati para ekranit. Shohim, jepi mendime, komente pozitive, komente negative, kejtojnë të mirë së ardhura, sepse kjo nga bëneve. Dine, tek pjesa, gjithshka e realizimi, dhe më tonë, e përmende skenografinë, e përmende shtëpinë që është e si pas... Big Brotherit, aty me të mdajve dhe me tonë që në fakt... Zdo gjë që sheni është me aprovim të Benny J. Benny J kompanija cila e ka licensën dhe jep licensat për Big Brother ku do në botë. Dhe me tonë është për momentin në skenografia ma e mira në Balkan. Ata kështu e cilësun, neve për nga pëlqen shumë. Ja është ma se për nga pëlqen. Nuk është skenografi të cilën e kemi pa në për Big Brother tjerë. Okej. Êshtë ma ndryshe? Po, sepse edhe për skenografi, ata ti dërgojnë formatet, apo do një formatin skenografin, me i gjasu skenografi se Grande Fratellos të Italis, apo do një me marë skenografin që i gjason skenografi se Israelit, apo të Portugalis, apo të Amerikës. Edhe ne kemi gjetë një mes diku me skenografi, Pak, është kejnë dryshe, po e ka synin, është në rëndësi me pas synin e marrë në prapa vijë. Edhe do tjetë multifunksionale, edhe nesër kur fillojmë, nuk do të kemi hyrje
A këta, këta po e them, tash me që se tash unë zema, për shumë e folë edhe po qenë, ma se s'po mui kandidatit me i tregu. Nuk do të kemi klipe të kandidatve të cilët janë në brenda një studioje. Kemi bërë klipe në vendet të ndryshme, kemi vizitua ata në vendet të ndryshme, në shtëpi, apo në banesa, apo në një obor ose lagje, kështu që do tjetë klipet jenë nga jashtë. Dhe hyret e tyre nuk do tjenë të gjitha njësoj, një loj. Ok, dalon njëra për tjetërës. Po, dalon njëra për tjetërës. Dhe të tjenë interesant. O, dini, pjesa e kësoj, pjesa e përmende, pjesa e spektaklit, të më tonë, që fakt nuk do të ketë, nuk është që shë kemi pa diri me sot që zakonisht botë në studio, prezentimi tëre, klipi tëre, ko ka në përmende në ndryshme, po. Po, ama për i vendet në ndryshme e bukur, po. Klipet të cilat i prezenton kandidatet janë në vendet në ndryshme. Po, a kanë bëjmë me personalitetin e tëre që ato vendet? Po, kanë bëjmë me përgjithën e përbashkët, kanë dashtë në përvendet në ndryshme. Dikush, për shembul, njëri prej kandidatit ka dashtë me pas klipin e realizu, klipin prezentuus që zxatë 1 minut e gjysë 2, në librari. Librari? Po. Ka të bëjmë e librarin, zë ndështë ta është nëjë poetë. Ndështë ta dhe këtë tjetër. Nëjë tek shkruzë. Ndështë ta dhe këtë tjetër. Po, edhe tek shkruzë. Do, dhe maku nuk është, jo. Kështu që, edhe mande, shkon klipi, paracitën ata, po nuk do të paracitën të gjithë, nuk do të kalojnë nga studioja të gjithë. E kemi disa vende aty, rrëth Big Brotherit, ku do të futën ata brenda. Unë e di që unë ty sa ma shumë që të ndalin studio, ashtë ma të ma të e për... Unë i shta me vollë dhe pak me mbajtën e shë, e thonë në jamër, a? Ashtë ma të e për... Jo, jo, e di që është pa mundshme, dhe me thonë, edhe banorë, si banorë, të cilët janë mrenda për mrenda, edhe unë, po e marë shambullin konkret, sepse i di disa për i tënë që cilët fakt janë, sepse i kam meqë edhe ndërvite, sandet, po është... Regulli, parimi, parim është, sidomos i juje, kështu që edhe duhet respektuar, edhe duhet mbajtur sekret diri momentin e fundit, dhe që ma e bukur është e bukur për shikuesit. Pyetja e fundit, qësh do mi thirë banorët? Banorë, yje, qka? Une nuk isha dasht me dalë për e vetës, po halas kom vendohës qësh, po nështë të nështë a i thiri njësa. Lidhët. Po? Qështë e thirë ti që ndresën? Sën. E po dhe, sën, nësë, se nësë është mrapë, sën, syni Big Brotherit, Big Brother, nësa. Syna, ma mirë syna, me vitonë në shakrejtë. Syna! Ndështë ta, ndështë ta kja. Varë qështë vjenë natyrë shumë. Pa. Ose nësa, ose syna. Okej. Syna, a i një gati. Jo se problemi regjia më më tërë o birë. Thash, aty koha dhe ti edhe që një këndër nuk këndër. Koha dhe edhe se ziti i mrekullushtë, Albert, pa pa. Dini, unë vesh pëturoj që të kesh shëndet e forcë. Sepse e pa të shëndetin e forcën, kime mujtë mi a dalë, dhe më thonë, në vazhdim si e cipër. Po unë, para prakisht, dhe sa jam me ty këtu, kisha dasht një epë, një përshëndetje dhe një përkraje shumë të madhe asaj gru së tonë që cila ka qëndru gjatë të tërë viteve krateje edhe motori kryesor ndështa për suksesin e për arritit e për gjithë shkafin është bashkëshortja për shkak se keni punu bashkë edhe me vite dhe jeni bashkë edhe gjithë ka jeni bashkë po nuk e më saru për pasaj që është edhe Liberta një motor i ashtë zakonshëm. Pa tjetër, falimderit lapë gjithmonë për ftesën edhe për raportin kolegial që kemi edhe para kamerave, po edhe prapa kamerave ndërvite, sepse jo që do të me thonë ose me u lavdru, po jemi ndërsta akoma ndër të vetmi që për to 20 vite me gjitha to sfida, me gjitha to kritika, me gjitha to lavdata të cilat i marim, vazhdojmë punën edhe ndërsta do të jemi, edhe jemi shembull, se tash i bjenë shumë me marë lavdata, me bo lavdata për veta, jemi shembul që me punë edhe me vullnet mund të arrish, mund të vazhdosh tutje, pavarësisht gjitha tyre pengesave që në, e këtu të ne, jënë të shumë të ato pengesa. Unë e thëmë edhe vazhdoj me qenë, dhe me tonë këmgullës, që në fakt mbi gjitha edhe parim kryesor është
ju lavdata mes njëni tjetër që po e tush, po të të letjet një shambull i mirë, sepse në botën e televizionit, në ditë sotit, po e man shambull i kondër s'kom sa njëni me tjetërin, kështu që një shambull që 21 vjet njihemi edhe që 20 vjet pjesë e televizionit, edhe kur nuk kemi ditë me pas të ndërshta mas respekt njëni për tjetërin edhe për punën që kemi pas. Kështu që ajo është në gjitha... Asa të rbetje, besa s'kemi pas, pa arrasisht që ndërshta kemi dëgju, si kur gëzoni... Po, që të qenë fesatë, lafet kapëve ka dalë. Po, prapë se prapë, dhe më tonë, e kemi ti njën e tjetërin, kemi tonë, a është kështo, është kështo, edhe... Edhe përse cilin që dënë me punu këtë profesion, edhe që dënë me pas diçka në të armën, ka vend. Sot jemi ne, vazhdojmë tutje, vinë gjeneratat e reja, që ku janë edhe me ardë, me ngritë, edhe ndështa nivelin, edhe mënyrën e të bërit televizion. Okej, më saroni të hanë e të premte, dini bashkë me Jonidën, bashkë me Oltin edhe ma fërditën e bashkë me 14 synat që janë atë. Që janë mrenda për mrenda, kanë me qenë prej nesën brama bashkë me juve, po duke më saruar sepse 24 e 24 në artë moshën në dy platforma, në dy kanale dhe më tonë mundën me shiku. Kërë që unë edhe njerë, po të falenderoj, falemderit shumë, edhe sukses, mos të ndarë një forsa. Falemderit. Okej, kaq me dinin, po na nuk ndohemi bashkë, sepse shkojmë drejt Zvicrës. Zvicrës përgjithsi tek Ballers New, ku në fakt për fesën e 28 nëntorit, pata një kënaqësi të madhe që isha atje dhe një atmosferë e mrekullueshme në New Ballers. Diçka e bukur vjen, e realizume bashkë me produksionin... Iluzionistat, që guzonim iluzionistat, faleminderit edhe iluzionistave që cilët janë nga që më gjithmonë kur du me realizu diçka në Zvicër. Faleminderit shumë për punën e mrekullueshme të cilën e këni bo. E ndjekim bashkë storin.